Mande, kisha një pyetje, ndosha që ka të bëjmë shumë, duaj një perceptim të ndi, se the pak më herët që është një proces që ka pak në kohë, që ka nisur, por zhvillohet intensivisht. Tani si një gazetar që mbulon prej vitesh fushën e drejtësisë, prokurorin, gjykatat, ke ndjekur sa e sa procesi gjyqësore. Dinamika dhe intensiteti i proceseve ka të bëjë me faktin se SPAK është më i angazhuar, sepse tashmë është SPAK, është kjo drejtësia e re, apo sepse është individi Sali Berisha dhe ndjeshmëria është më e lartë për të? Secili nga faktorët që përmendet ka pjesën e tij, por në rastin fjalë për zotin Berisha, të paktën deri në këto momente, ky veprimet intensive kanë qenë më shumë për shkak të zotit Berisha sesa nga ana e prokurisë posaçme, megjithëse mbetet për të theksuar fakti se zoti Berisha, të paktën ftesa e tij për të marrë në pyetje në prokurorinë e posaçme, ndodhi jo më shumë se 2 muaj nga regjistrimi i tij si person nën hetim. Në raste të tjera, nuk po them raste analoge, por në procedime të tjera të prokurisë posaçme, ka pasur raste kur marrja në pyetje e personit nën hetim ka ndodhur shumë më vonë. Flas një vit apo 9 muaj apo në përfundim të afatit një vjeçar të vendosjes së të regjistrimit të emrit si personën hetim. Gjithsesi, marrja për shpjegime, thirrja për të dhënë deklarime të ish-kryeministrit Berisha është një vlerësim që takon prokurorëve dhe ata kanë vlerësuar që të paktën në këtë fazë hetimit, pasi duhet kujtoj që nisja e këtij hetimi pa çka se po përflitet së fundmi, kjo jo vetëm për shkak përfshirjes së zotit Berisha dhëndrit edhe dhëndrit tij si persona nën hetim, por nisja e këtij hetimi nga ana e prokurisë posaçme është që para 3 viteve, që në vitin 2020, kur ministri aktual i Brendshëm, Tauland Balla, në atë kohë deputeti i Partisë Socialiste dhe drejtuesi i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, depozitoi një kallëzim në prokurorinë e posaçme. Ndonse në atë kallëzim, kallëzimi ishte nominal me emrat të Sali Berishës, të Jamar Bërmaltezit apo edhe personazhe të tjerë, prokuroria e posaçme vetëm gjatë muajve të fundit të vitit kaluar vlerësoi se duhet të regjistronte emra konkret. Ishte pra një hetim i hapur, ishin kryer verifikime në vijimësi nga ana e prokurorisë posaçme. Sipas prokurorisë posaçme, të paktën ka pasur dhe pretendime se po zvarritej ky hetim. Ka qenë i vështirë sipas tyre për shkak edhe të kohës gjatë të kaluar, që në kohën kur konsiderohet të paktën të jetë kryer vepra penale apo marrëdhëniet mes institucioneve, korespondencat, pjesa dokumentare, mbledhse, shqyrtimi i mirafaqeve dokumentacion që ka bërë prokuroria posaçme, u vlerësua të paktën që veprimet konkrete në lidhje me këtë dosje, regjistrimi i emrave të bëhen në muajt e fundit të vitit shkuar dhe më pas të ndodhin edhe veprimet e tjera procedurale. Por intensiteti i përballjes së zotit Berisha ka qenë pikërisht, e them edhe për shkak të zotit Berisha, kjo për faktin se nëse do të bënim një analogji shumë thjesht, paktën mes dy personazheve politik, zotit Berisha dhe ish-ministri i shëndetësisë zotit Beqa, i cili po ashtu është një person nën hetim nga SPAK me një masë sigurie, zoti Beqa ndonse mori një masë të ngjashme identike në fakt në momentin e parë, të paktën ato të detyrimit për paraqitje dhe ndalim të daljes jashtë shtetit, ndryshe nga zoti Berisha, zgjodhi ta zbatonte atë masë sigurie. Dhe jo vetëm ta zbatonte, por edhe të mos ankimonte në gjykatën e apelit. Duke, po themi, duke kaluar vetëm një shkallë dhe duke ndalur për momentin, edhe pse është një person nën hetim dhe hetimi është në vijimë sipër, të paktën nuk ka pasur një përballje tjetër të kësaj natyre. Ndërkohë që zoti Berisha i ka qëndruar në fakt dhëmb për dhëmb, po themi, luftës time me prokurorinë, duke kundërshtuar çdo vendimarrje gjykatës, së fundmi edhe një vendimarrje të prokurorisë që e pengoi ato të shkojë në sallën e parlamentit, ku u vlen theksohet në fakt dhe të nënvizohet që gjykata e posaçme ka caktuar datën 1 shkurt për shqyrtimin e këtij ankimi. Pra vendimi i prokurorisë posaçme për të mos lejuar ish-kryeministrin Berisha të marrë pjesë në seancat e kuvendit. Kjo sepse çështja e zotit Berisha është kthyer dhe politike tashmë, ka akuza për nuanca politike. Po, zoti Berisha në vijimësi, zoti Berisha ka qëndruar në këtë përballje, ka qëndruar ose po themi në luftën e tij, e ka pasur gjithmonë në dy fronte, në atë politik që barrën kryesore e ka mbajtur vetë, edhe si lider i opozitës, por edhe në diskursin e tij publik dhe në deklarimet e tij, në përballjet e tij qoftë me gazetarët apo
edhe në parlament para se të kishte një mas, para se të kishte një mas shtrënguese sigurie, por krahas kësaj betaje po themi politike, në vimësi dhe duke e konsideruar si politik procesin ndaj tij dhe si një proces penal të orkestruar nga kreu i qeverisë, nga ana tjetër nuk ka lënë po themi asnjë boshllëk në betejën e tij juridike përmes avokatëve Sokol Mingjezi edhe Genzi Gjokutaj, ka kundërshtuar dhe ka shfrytzuar çdo hapësirë që jep ligji për qoftë për të kërkuar ndryshim masës sigurisë, për të kërkuar përjashtim të gjyqtarëve në vimësi që kanë shqyrtuar masat e tij të sigurisë, por ashtu edhe për ankimime në shkallë ndryshme gjyqësore, një përballje në dy fronte. Përballje në dy fronte dhe duke shfrytzuar dhe duke mos lënë asnjë hapësirë, asnjë boshllok ligjor që të paktën ligji një që mund ta bëjë.